Historiani dhe studiuesi Arben Lalla ka sjell nëpërmjet një postimi në profilin e tij në rrjetin social Facebook disa foto dhe dëshmi që tregojnë mbi greqizimin e emrit të Gino Castrës. Si u greqizua pas vitin 1970, emri Gino Castër në Gjero Castër. Shikoni poshtë mbi shkrimeve të fotove Gino Castër, që zbërthejet kalaja Ginos. Bëhet fjatë për princin e Epirit, Gjim Bo e Shpatën, që vdish me 1399, shpjegon historiani, pas viteve 1970, qytetin e quajtën Gjero Castër, duke e greqizuar emrin shqiptar dhe zbërthyer kallën e rrumbullakët si Gjiroja e mishit që piqet. Por në të vërtet kallaja në Gjino Castër nuk është e rrumbullakët, por në formë të gjatë si anije. Po ku e kishte parë arkitekti formën e anijes? Kjo vjen sepse Gjim Bo e Shpata ishte një udhëheqës nga arta, preveza e këtij. Ajo paralla për Argjiro nuk ka ekzistuar, por është një shpikje mitologjike greke për t'ja ndryshuar emrin e vërtet qytetit shqiptar nga Gjino Castër në Gjiro Castër. Kallaja në Gjino Castër nuk është e rrumbullakët, shpjegon më tej historiani, por në formë si anije e gjatë. Paralla për Argjiro nuk ka ekzistuar. Ajo është një sajes greke për të greqizuar emrin shqiptar. Zoti i kësaj kallaje ka qenë vetëm Gjim Bo e Shpata dhe e vërteta duhet të dalin në dritë, thot Lalla. Ndryshe ne vazhdojmë të ecim në tunelin e rësirës me qirjun e shkrirë të grekve.